Telefon. Alo. O, zoti ma, tho, far dite. Telefon bëj ka. Alo. Alo. Alo, kush je bro? Ku je vëlla? Vllai, kujt i thu vëlla ti pa të njoh kush je bro? Vëlla vet. Broda, kush je? Unë tregon emër mbiemër vëlla kanë ke ku jeton, ku s'jeton vëlla, trego shpejt, s'kam nerva. Vëlla, vëlla, kam një vëlla një farë flatra. Vëlla, mo të të trejsh bro, trego kodin e shoqnisë, nëse e njeh flatrën ti. Ju tradhtar. Edhe një herë? Ju tradhtar. O, bir, a ti jo, bir. Bo, bir. A, bir, mirë. A, bir, e ju krejt, o, bir. Qe be, bir, va. Fol. Nga vlla. Si e kina bo qat, si e bom qat krimin që e vramë qat policin, që u bo puna mo llom u bo bir. Kom ndru shumë telefona bir, shumë ashtu karta bir, numra kom ndru bir, shumë kom ndru bir. Pse bir, për, për zhurujnë, a? Ua, shumë bir, ekstrem bir, polic bir tash po më përgjojnë bir. O, mëre bir, u mytë edhe te. Kur? Ja, bir. Që di bir ti se s'pas ka ndodhë që se në bir, se dhe ti e ke hangër o bir pak a shumë. O bir, mos ka shumë do se unë e kom sigurimin 24 me veti, ti e din. E di bir, e di. Bir e kom ndru edhe shpinë, e kom ndru bir, e kom ble një shpi të re bir. Urime, urime bir, ku je, ku është? Beson bir, vetëm ta shoh. Dealershipin, e din dealershipin ku? Po bir. Hajde dealershipi që aty të pres. E, është një shtëpi është aty me basket është. Okej, okay, që po vijë. Besoj nga bro, besoj e din bir është lagjen Allies. Allies, qështu e ka lagja emrin. Po po vlla, po vjen më burr ti edhe kallzo më mirë. Ja, nuk mund dal. E ke ti dealershipi, e ke basketin aty, aty shkruan Allies shkruan. Okej, okej, po vi. E ke Ferrarin jashtë, atë Bugatti. Jashtë. Okej. Hajde. Ua, e se pas kom ni kur njëherë mo Dilonin, e, prej atëherë kur ka ndodhë rasti. Sa më pas ka marrë malli, e. Ti ta pres, shtu ta pres. Pa, e, më pas ka marrë malli, valla shumë. Pa. Si e bam atë krimin edhe mos, s'u dukëm mo fare. Inshallah vjen kënej vjen. Të takoj se moti s'e kom pa. Pala e din ku është lagja be ky. Pe ta shoh. Sot dal ta shoh. O vlla. Fol. Fol vlla. Te te dealership jam. Es drejt se jam tu të pa, jam tu të pa këto. Es vet drejt es. Qështu drejt, drejt, bravo. Ec, ec, drejt, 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 drejt. Qështu si e bravo. O, vlla! Ja, ec, e këne, ec. E, vlla. A të pëlqen kjo shpia? Ku je, më vlla? Po që jeve tu nejt, tu nejt, vlla. S'ka, ti isha të bësh. Pra vëlla me që të me që të para, me që maskë. Po që me bo, tash shumë njohin krejt, e si më thirrin mo, nuk më thirrin mo, o flatro ku je o ti me kapuqin e kuq, me maskën e kuq, ama më kanë ndryshu më emrin. Qatë që më baj rrezikshëm, valla. Je bo bir i pa i padukshëm. Veç po vren njerëz edhe për në maskën. E, ja tash po më ndrojnë, ma kanë ndru krejt emrin, ma kanë ndru tash. E, bir, urime shpia, urime dhe shpia. O, faleminderit, faleminderit. Nga vlla. Tash se shtu e kam një kujshi e kam ai shpiun i madh është rob te. S'mund ta duroj fare, be s'mund ta duroj. Okej, okej, vlla. Di uh, di ashtu dërgesa me weed mi kanë zonë. Veç që kujshia që më ka tradhtu. Kush be bir? Që që kujshia be shtu përballë që. Aha. Ama më duket se nëse nëse s'gaboj, ky punon për policinë, është polic është, agjent i fshehtë, a SWAT, si qa është ky? A bir, unë unë kam metodën, qysh me qysh me një Do vlla, ti e ke metodën e mirë, ama metodën time s'e din ti be vlla. Edhe e di, e di qysh Es pak, es vlla, es pak mas, es mas mi, hajde. Ama kështu bon kurse e dish, kur një sen s'ka ndodhë. Okej. Nga vlla. Nga vlla. Nga vlla. Shë sa shpinë që ty. Të pëlqen besoj. Po. Të pëlqen besoj. Po. Shumë, e, e, e shohim pak mrenda, e shohim. Shife. Ke me garazh me krejt, është shtëpi e vogël. Besoj se Nëse e bëjna një farë misioni me këtë, është easy për ne. Easy. Okej, bir, okej, bir, vlla. E Po me bese, qëtë kushin, po me qëtë kushin, bir, shka do të bo, vlla. po qaj misioni, qaj misioni është ky, ky misioni është ky kujshia, misiono. Ah, Es vlla, es pak po, mrenda, es, es mrenda shtëpisë, që mos ta ndjeki. aj, hajde që bir, vlla. Es, es pak më shpejt eci. S'kam edhe kohë valla, këtë kohën e limitume e kam. Nga vlla, es Fol, në shtu. vlla, Nga vlla i tash. fol. Ky kujshia është shpion. Po, Është punon për nuk e- se se gaboj është agent special apo është SWAT, nuk e di çfarë punon tash. Me numër po, telefonit ja kam, me krejt ja kam. po, Ky uh, mund të them që nej dy vjet ose edhe më shumë pretëm zënë mu. Prej kur e kom pas shtëpinë e vjetër që e kom pas dhellostave, ka dhe shtëm zone, policia, deri në tash. po, E unë e vlla, nga vlla, e kam një plan. po, vlla, Ta thirrin fol. telefon, nga vlla, ta thirrin telefon, i thom, allo, bro, ku je, kush jam më i mirë, o kështu, kështu, nga. I thom, kom ndru mendje, e di se je polic shumë mirë, kom marrë vesh shumë informata, informata. Hajde bro, të pres te parkingi, të më arrestojsh. Po, Edhe vim te parkingi, edhe do blejmë thika edhe armë. Ama më mirë thika, okej, më mirë thika do blejmë, edhe do e plagosim me thika. okej, vlla. Një thik në zemër, një thik në bark ose në zemër, që nuk di tash ku do ja vendosim, edhe ti tjetrin vlla. Okej, vlla. Edhe edhe do ikim, edhe do e menojmë planin rrugës. Por besoj, besoj sa ku marr do info, ë te ky dealershipi, te ky shoku im. Po, Ky shoku im po, ë, i ka pru ca makina të re, i, i bjer, sot i bjer nuk po, E, ai kamioni do vje këtu do vje. Ne piku dhe bëjmë krimin, do vim këtu kadal kadale, edhe masanej, shkojmë një te dealershipi, e, te dealeri, më fal vlla, edhe e blejmë një Alti ose e, në G36 ajo këto armë. Që na duan për okej, për çdo rast, çdo send ta vrasja, kupton? Do okej. i pim te kamioni aty, do shkojmë ë, zi ku shkon, di, dikun që nuk e di tash ku shkon ky. Dhe prej aty do shkojë te Ania. Është dërkesa e fundit që do shkojë te Ania. Dërkesa e Po, fundit do jetë ë, full weed. Unë ekstrem weed do ketë aty është, e kupton, pasuri. Edhe po, prej aty vlla, prej aty ë, besoj ne që do dalim prej te kamioni aty dhe do ipim në anije. Dhe prej në anije do shkojmë në Londër. E okej. kupton? Pastaj prej në Londër Po, vazhdojmë jetën tonë, e kupton, ndrojmë identitet. Besoj se kam edhe një farë misioni tjetër ose një farë surprize për ty, e kupton? aha, okej, vlla. Tash vlla, a e telefonojmë këtë foli me këtë njerë. Okej, vlla, fol ti, vlla. Po, ama mos mbas një zonë. Vetë pak, sa t'ja gjej numrin t'ja gjej. Vetëm pak, një minutë hapim telefonin. Apo, vetëm pak, e telefonova. Derisa ta hape. Alo, përshëndetje, o shoku. Alo, përshëndetje. Ë, e di shumë mirë, e di ama kështu, bash sigurt kam ca info se ti je agent special ose policie. E dim këtë krejt e dim. Po, Unë jam kujshia, besoj e din ti. Flatron. po, Tele po, se Flatron. kam aty. E, sa mirë e din. E di që një 2-3 vjet e di që e tu mlip ti mu. Për me më E arrestu. sigurt është. O, kam shumë info, më më trego mu për këtë punë, po nga. A do që ti t'jesish jo agent, po t'jesish më i madhi, t'jesish shefi i policisë, ti, a don? Po, E, kena një farë misioni për ty, ose një farë bisedë, jo mision, bisedë ta mirë po ta tham. Mos po, u tut, çdo sen, çdo sen është e lehtë, a kupton, nuk as vrasje, s'do ketë asnjë sen se kom vendos që ti lo më krimet, a kupton vllai tat. po, po, po. E, Do takohemi te parkingu, e bëjmë një farë bisede, marrë sëm, çon polici, pastaj vazhdo proceset që janë, burgu ato. Okej. Por mos harro, vetëm vetëm, veç vetë do jesish. Okej. E po është i plis më shumë, ose një sen më të vogël, direkt i ekzekutim, direkt pret koka. Okej, Jo, jo, vet, i vetëm do të. okej, hajde të presim te Pres, be, besoj se e din parkingun, te banka që është. Po, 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 po. Mrenda të pres, okej. Po, Hajde, veshëm vet. Hajde. Bir, Po, fola me këtë bir. Do takohemi te po. parkingu bir. Ti bir s'do duhesh fare bir. Dhe vra, uh, si? Çka me bo ne? Tash, uh, vlla, do shkojmë blejmë armë, te shoku im. Po, po. Uh, te shoku do blej armë birë dhe mbrapa shkojmë e vrasim. Thik, fal, jo armë, thik ma mirë do blejmë. Që mos të nihet, se aty ka dhe kamera. Edhe masej prej aty vazhdojmë. Po ja ta vrasim, vetë do e plagosim që është ma mirë për ne, a kupton? Që ma kjerën, vlla, Oh, që ma vetë pak, kjerën. se harrova krejt ose. E tash vetë tash, vetë sa ta hapi këtë mapën, okej. Ku ka në dealer, në dealer, O, s'ka dealer, kënej që... Kënej do të ketë dealer. Prej që në afër do të jetë në dealer. Ka hospitali besoj e shoku. Le të shën. E si tash vlla, qështu valla? Ti si të ka shku punët, a ke qenë mirë? Mirë, vlla, mirë, po do të rujt. Pa- Atë ka ardhë ai policit ish klipa se diçka se si ndodhi rasti Jo, Valla, valla nga vlla. Se aku marrë ca info shtesë. Policët lese, policia e të na lip neve. Po çek ma dhe policia e Londrës, e Gjermanisë, e çdo vend, Amerikës, Spanjë, Kolumbi, çdo vendi po na lipin. Nga vlla, merr thik merr. Uh, merr bajonet, ose bajonet ose tik tjetër. Cilën po e blen ti? Kur e mora një bajonet. A se do me blejta bajonetën. Si ka shëton vlla, çdo vend po na lip, çdo çdo kanë nxi. Opa, hajde vlla, kujdes, o lëndove. Si ka shëton vlla, çdo vend po na lipin. Çdo geng. Mund të them çdo geng klese, çdo geng po na lip neve tash. Si kanë edhe gengat kishin i për ne. Më të rrezikshmit. Plus ta i ka ndru dhe emrin. Pa, ku është që është ashtu mirë, kush na ka ndru emrin? Uh, këto mediat sociale, na i kanë ndru emrin. E, qysh na ka vendos bir? Mu, uh, besoj një bir këto tal Taliban bir. Besoj kini për po. Taliban. E, i din po. Taliban bir se si rin me far kapuçi rin bir me qa maske rin. Po. E mu ma kishin vendos emrin Taliban, së më i rrezikshmi. E ty bir uh, uh, fatkeqi bir. Opa, fatkeq, a? Po. Ky s'me bir dhe o që themi që ata që na pas kanë vendos emra, po do kemi mi çu. Jo vlla, këto nuk duhet me çu në dhe. Për këto vetë pak nalmi qëtu. Për këto është shumë mirë. I respektoj, ekstrem i respektoj qëto media. Se na i kanë thy neve. Se tash është pak më rëndë për me na gjetë policia e Londrës e Gjermanisë. Ne e kupton? Po i kam foto tonë me vëlla. Jo, po maskën unë e kom pat. Ti veç e ke me bo një tatu, ke me bo dhe easy. Okej. Vetë pak se erdhëm këtu, erdhëm vlla. Një nga vlla. Po vëlla. Dil prej shu, dil. Shko te po, shko ti. Jo, jo, jo këne, o vlla, jo këne, vllai, vllai, jo këne, o vlla. Prej ka shkallë, prej ka shkallë, prej ka shkallë. Kur të ta jap une, uh, si me thonë, një pikë ose diçka kur e foli une, kur e thom nisu, edhe atëherë, okej. Ku je në shkollë, o vëlla? Shi shkallë te ajo dera aty, o vlla. Ah, të kërë, Që aty, që aty. Që erdhi polici vetëm pak. Okej, vlla. Të shkollë. Polici s'po e shoh nuk të shoh. Apo, okej vlla, ngo. Policia ka ardhur. Telefoni më është lut. Me speaker e ke çdo sen, ka ka vetë një polic ka ka, okej. Mos fal. Ti nis ale dil prej anej shif një derë që dhe aty na shif, okej. Po po që të dera jam bo. Jo te dera tjetër, e se dera tjetër qëtu. E ngata ti mos e shofe. Okej. Ku jam e kujshi? Përshëndetje. A më njef mua jo? Po po. A vetë një pyetje kështu të sigurt do, do ta bëj. Pa, ala pa më arrestu. Si e kam emrin? Nofkën, jo emrin. Nofkën. Flatro. Ja, s'pas ke ni, s'pas ke marrë shumë info ti, ha? Po nejse, nejse, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje, nga. Unë erdha thash, erdha të më arrestojsh, se kot, kom bë plan mo që t'i ikem jetës krimit mo. Po. Du të jem i pastër, në nisë në punë tjetër kështu, në pizza me, në kamerier, shoh çfarë të bëj. Vllavin tem ma kanë vra, një geng Yakuza ma kanë vra. Po. Besoj e din Dilonin. Po, po, ato E, që, po, vetë sa të shkoj te makina ta lë thikën, ose a don ta marrësh thikën ti? Qa t'i bëni thikës? S'ka leje, s'ka leje. Okej. Prit. As mas me, as mas me vllai, mos kujtoj se diçka se kam inat këto plis që flasin kot. Nuk e kin. Nga vllai, sa la pa lon thikën, çka thik besoj ni e, e dish ti, nisu. E. E vetëm nga vllai, durt nalt. Mos basi lëvizje, tek lëvizje ngulë thika në fyt. Bravo vlla. Prit edhe një. Super, mos ik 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 vlla ik. Fa hebe, ti polic shpijun. Kujshin me shpijunu bre idiot. Bravo. Nga vlla. Ky besoj se mund të shpëtojë, po besoj që edhe mund të jetë më keq. Kët direkt në palë zemrës e kom kap unë. Direkt e zemra e kom kap. Po, tash do të shkojnë t'i fshin kamerat. E di ku ka kamerat. Që të do të do të edhe t'i lajmë edhe dur, t'i lajmë thikën, ta lajmë, ta shes thikën, t'i bëj diçka. Nalu, nalu, vlla, nalu. A mund ta mushish makinën ti me naftë apo s'ke lek? S'kam edhe brun, s'kam lek. Nejse, të shes thua jo një soka ky. Vlla. Rriti qëtu. Nëse është naj sen dyshim, nëse vjen qaj, nej kush vjen prej te ajo dera e parkingut, ve thuj vlla nis. Okej. Njëjtën komandë e kena. Okej. Të pak tash. Tim të kjo dera këtu mirë. Okej, delete. Të shoh sa ke ora. Okej. Një minutë pas, bra. Okej. Super, vetë ta marrë qëtë video kopje të që e vetit, super, fshijet numër, super. Vlla, hajde vlla, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Hajde vlla, hajde. Nisu, nisu, nisu. Vetë ta mushi edhe pak ma, e les po e mushi fare. Nga vlla, atë kena vra, keq kena vra. Unë kam disa bindje që ai ose ka shp, ose ka shpëtu, ose ose jena kap keq mu në palë zemrës. Mu në zemër besoj aty mo s'ka jetë mo. Por se e pash, se e pash kish body si GoPro, besoj e kupton GoPro që i bie. E, që ti jam të dyshu shumë. Unë të kish pas shlut. Vallai, vëlla, ty më ka mund të thonë edhe mua ju se unë jam kom informuar se Po mund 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 të më njohin. Shumë keq prej zonit prej uh, lëvizjes makinën krejt çdo sen. Prej Jo, zot. Besoj mo, që nuk mund me pështu se ja kom ngu në thët, s'kom pështim. Po, s'ka pështim ama në shefi ose kush ose s'të këni vlla. Prit një t'i laj dur t'i lajnë qëtu. Ti Që vëlla, krejt. jo, jo, pa. Po bëjmë një herë kështu që ma mirë, super. Go vlla. Nxjerrë thikën vlla, nxjerrë thikën, nxjerrë thikën. Ta lajmë shpejt shpejt ta lajmë. Hajde vëlla, ku je? Super, edhe se lajta thikën prej gjakut vlla. Se shumë gjak ishte. Gjak i poshtër. E ki vlest. Valla po. Gjakun e vlest, ish po vlla. Valla po. Edhe mu, po që ta jena u lajta vllaj. Jam të shkeli qenë shtu vallaj. E boll e vrapëm keq. Mirë, okej, e vrapëm keq super. Deke, po plus plus edhe na bën një llom na bën ai. Edhe maskën ma ka fliqt. He, shajtan. Nga vlla tash. Misioni i dytë është që të shkojmë te shtëpia e tij. Ose jo, nuk po shkojmë fare, atë kena më vonë e lëm atë. Shoh ves, shoh sa është ora të shohim. Besoj se ai i kamionit mund të kish ardhur tash. Kam një siguri që mund të kish ardhur. Ne po shkojmë direkt te ai, shohim asin çfarë bëjmë, okej. Aty mos i bën asnjë sen, as mos fol. Po folim folim me zë të vogël. Okej. Opa. A, okej, polica më ka më ka nxi jetën, polici valla. Më ka nxi jetën. A, mo, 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 nuk e ki, e, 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 se ki Po. mo, Të e shohim, ki mo në qofë. të shohim kjo hala s'pas ka ardhur ky. Okej. Ne po jemi te shtëpia e këtij tash vlla. Shohim çka ka çka s'ka. Nëse i diçka vlla, vrajtje, okej. Okej. Kështu po e parkoj makinën për çdo rast. Shë nëse ja gjejmë familjen këtu, vraj, okej. Edhe shi, nga vlla e sekni, vlla, vlla, vlla e sekni, vlla e sekni. Nga, shtu e ke atë derët që e ndron. I ke si sa derë i ka mrenda, shifi sa derë, i ke shtu do qelëse, do sene ndroja, bëje shtëpinë tonë, okej, si shtëpi bane. Në shkoj ti marr do Allah. Vlla, vlla, vlla. Fal. Me ato shka do me bo, me do me vrojë shka. Kan. Që to që vjen me kamioni. Jo, jo, ku nisën atë se prekim farat. Okej, këtu shkon, okej. A sheve nëse ja gjen familjar do vraja direkt. Okej, vlla. Ti vetë prit vlla se ti marrë qëto. Vlla. Me tash që fal vlla. S'pas ka kërkan, s'pas ka, po jetë Atër- Okej, atër ndroja, se ndroja krejt ndroja. Bëje Okej. është ndroja dhe dhinti. Vlla, e ke lënë eh, pasaportën te unë. Po, po, vlla. Atër ti marr. Në kërë? A, mirë, atë vetë ta marr pasaportën time. Okej. Po e pres me të sot djego, unë jam shif që to. Të marr si pasaportën, super. Nga vlla, Po, që me bo, a kisha... E... Ja, s'di, s'di ata lanë thikën ajo. po, vlla, po. Ata marr thikën, ata lanë thikën. Merre, merre, se do të vlla. Hmm. Ai pa mirë po e marr për zor rast, se na del një i Londrës i gang aty. Direkt. Okej, vlla. Nga vlla, Po, ai vlla. tash u ka bë dhe ditë u ka bë, tash besoj se vjen e bjer malli, nes es tek një vlla. Okej. A morë të të ja? Pa pa e son, e son. Më shpejt atë, më shpejt, më shpejt. Ku je, vlla? Qa që në makinë, makinë, ma, hit në makinë, më shpejt. Ose naftë s'kam. Tash nga vlla. Po, vlla. Ku ta lash këtë makinën, ta udh diku në makinën që mos të... Mos të identifikoj askush. Ose jo, Po, prit. S'na duhet, nuk na duhet naftë. Prit ti ti thon këtij shokut, prit. Ë, Nga brut. Përshëndetje. Ë, nga. Çat makinë Bugatti që është aty jashtë. Bëj diçka zhduk, ç'a dush, okej. Po si vëlla s'mundi zhë brut. Shit, le, hajde. E se vëlla. Leve se ky këtë ta vrasë, që edhe këtë qangulish të rrethi ka në bark qangulish, në këti duhet, po, me ditë i vjen puna. Jo, e si thash ma zhduke makina s'ma zhduki. Po pas kartë. Do ta hipi këtu nalt tash, rri. E se zlla, zlla, e qëtu. Për qa shpërthej dhe gomat, prit. Shpo e ke, thevet, thevet, bajnë kurse... E vra. Është i kadera, kadera, kurse sudal ka bo, kurse i ka u vendia diçka. Te targat, vllaj, te targat. Te targat, vllaj. Te targat. Hajde, po. Super, hajde. Nismi. E zot ma shpejt që mos na ikë ai kamioni se po na iki edhe. S'ka si me shpëtu mbrapa. Okej, okay, vlla vetëm pak. Rrit shumë vlla, rrit shumë. Okej, okay, shek i kamionit vlla. Që tash ky duhet vetëm pak mos ta shohë. Shë ku do shku tash. Shë ku të shku, do të zeri, do do të vjetë dealershipi. Okej, prej mbrapa zer do i bjerë mallin. Okej, vlla, se nisu, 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 ma shpejt, ma shpejt. Ma shpejt, vlla, ma shpejt, ma shpejt. Okej, marr ai Go Plus diçka për me pi, që nëse lodhësh. Po, e kam. Po çka kam unë? Nëse don kam edhe unë, nëse don. Nga vlla. Në një, kam në një. Okej. E shtu hes. Tash okej, merre këtë, merre këtë uh, mikrofonin e vogël. Po, Edhe çdo se të qi mikrofoni. Do folim me shumë zë të vogël, okej, hajde. okej. E se më duket ka i mrenda ky, nëse s'gaboj i mrenda është. Okej. Ja, ja, çdo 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 çdo. Çdo kujdes. Mos përte. Shko më duket mirë. E se si njerëz normal. Normal. E, që është në vëllai? Va, po vlla, un un kisha dhënë ta bleni makinë, një Ferrari për shembull, ose elektrik. Po elektrik, nga vllai. Shiti ri çto pjen ai duan pije. E bën Okej. gati. Pjeni duan unë ti ta shoh ky djali sa ma shet një makinë, okej? Okej. Çne vllai, çne, çne. Çne gjë direkt të ecim, okej? E super. Ai, që do të bravo? Të shoh ky është këtu. O, për shembull, vlla, për shembull, aty që do të me të bëj ty, po, ha, nëse. Vlla, vlla. Ky hala s'ka dalë prej uh, makinës, prej komit. Kamionit, fal. Okej, vlla. Pres. Pret. Presim tash do të vijë shumë shpejt. Vlla, Po, e si pret, vlla. Ma jep një makinë shpejt, më shpejt, më shpejt. Ma jep qët motorin, vlla, më shpejt. Ju vlla te motori, më shpejt te motori, te motori. Ky s'është ai i madhit, sa i madhit ky. Kjo është diçka tjetër ky transportojka. Nuk do të nuk është malli i makinës që i bjer. Decim edhe pak në kështu. Okej. Okej. Pritën, nga vlla. Po. Ë Çfarë mendimi ke? Çfarë mendimi kimi ke naj mendim të fort? Që edhe në Londër mu bë gango të fort. Po me me vlla. Mm, si thu ti? Po me vlla. Kur ta kur ta kum prishën ty. Kisha thënë vlla kur qena në Londër, na njofin me këtë nofëll. Na njofin me nofllën Taliban dhe fatkeq. Okej. Vlla. Se kam ba, kina bë shumë emër vlla, tash folim seriozisht, kina bë emër shumë. Nuk kisha thënë vlla tash të ecin qëtu të bëjnë një xhiro të pres derisa të vijë ai djali të vije, që i bjerë makinat. Londër i kam ca shokët e mi kam besoj i njoh do të Londrës. Kisha thënë që nëse shkina në Londër vlla, te besoj keni për lagjën Barking. Barking, Po. besoj keni vlla shumë. Po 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 po. E, aty janë ca shqiptarë të mi janë aty, që i njoh unë i njoh. Besoj se ma japin një copë vendi, ma japin sa për ma japin një gang aty. Ose diçka. Ja shumë mirë ato i njoh, e kupton drejtat. Besoj se ti i njoh, po, i njeh edhe ti bro, se kena tuku, i kena taku, po nuk bjerë mend tash. Vlla, të pëlqen shumë ato? Ti mirë kokën vlla. Vlla, vlla, këtë ma kam pru prej uh, Koreas. Në North Koreas. Sa por e ke ble vlla? Si, si, si the vlla, si the? Sa por e ke ble? Vlla, ja, vlla, jetë lujta shumë. Mu jetë lujta po qa? Një vlla. A se një vlla Talibanin kush ë? Po. Vlla, vlla, tash se pa lidhje po si një Talibanin. Okej vlla, nga vlla, ta ndreqim që këtë motorin unë, si kështu të thonë, këtë motor vllai e kinda pova të, të Koreas vlla. Është pak qesharake. Po që me bo, pa tjetër desh. Si isha lek alla për me pagujt e rejta. Tre pluma e dhash në zemër. E deki direkt. Ka dhe ca makina tjera që mi ka pruaj. Ua, më ka, ma ka thyu valla. Super me vlla. Fol. Super, po them. E pa vlla, do në... Pas ka kënaqsh me makinë, vlla. Valla po, a pa vlla, pa, oj, bash ky është. Bash ky që i bjerë këto. Vlla vlla, më po lanë qëtu motorin kurse më ka prish. Edhe shkoj tash po. Okej. Shë s'ka dalë, ka dalë. Mikrofon, hape mikrofonin, vlla, hape mikrofonin. Bëj gati. E s'ka dalë, vlla, s'ka dalë, më shpejt, më shpejt, më shpejt. E vëlla, që është Mos pi, o vlla, o vlla, na nxorën diell, o vlla. Po tash ça të fol ky. Është ki makina be. E përshëndetje brother, përshëndetje. Përshëndetje. Ë, mu vetë pak më shpejt bro se du me ble edhe një makinë. Apo ke shumë punë Që që s'kum ja dhënë për do kera. Ok, hajde vlla, hajde. Hajde presim që du jashtë. E pa vlla, ky është i makinave. Se njoh zonin. Vlla. Hip hip shpejt, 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 shpejt. A ke vend o vlla, ka vend. Prit vlla. Jo vlla, s'ka vend. Ka vend. Hiç hiç s'ka vend. Ti s'ka vend vlla. Hip ti vlla, hip ti unë marr motorin, hip ti unë marr motorin. Hipa. Okej, mos fal hiç, mos fal. Okej. Vetë nga vlla. Jepi ma shumë volum mikrofonit tani se çfarë do thosë, okej? A, Inshallah bëjmë në jetë të lumtur atje ka Londra se s'ka ve like ne s'ka robt. Okej. Fal, fal, fal. Okej. Jam ka mirë. Okej. A nije diçka. A nije diçka vlla, nije diçka. A flet diçka ky. Jo, jo, kush po të thonë. Okej. O vlla. Po vlla, Jepi pak më shumë volum se sot u nis sens në jetë ne kom. a po flet vlla tash? Po. Okej vlla. Ai vetëm mos fal ti tash ça do folë ky. Okej. Mbrejna gati, mbrejna. Njerëz të na diktu ky. Pale sa i pale sa i fort, po pale sa lek ka ky. Shkoj pak më parë. O, o vlla. Po. Po më duket, po merr ka me, me drug. Thua. Ai se kam planin e dytë. më, kam merak. Jera, jera drug vika. Ai se kam planin e dytë, unë pa merak. O vlla, ti na diçka. Ti na drug. Merja, merja, vlla, direkt merja. Okej, Okej, vlla, jam bullra. Okej. Stop, stop, nalu, nalu, ma shpejt, nalu, ma shpejt, shpejt, nalu, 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 ma shpejt. Nalu. Shpejt, krejt qa ke në makinë, jep lek qa ke, drog, qa mirë është mirë jepi. Direkt, shpejt, shtu, dropi, direkt. E tu marrë vesh? Mere, es posh, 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 posh. Posh, merë vlla që G plusin. G plus, G plus. Vllai, a je, a je me mec apo qa, qa ke vllai që si do fol? Jo, s'kam... Jo, s'kam sen. Qëtu vlla fol, që jetu ne si me mec? Ka zërë mos je diçka. re. Go, Jo, jo, s'kam, Nga. s'kam. Jam të shtu pi juve. a ke lek, a ke lek. Jo, Si bes ke Jo, lek? pro qa drug. Pro Prema, qa drugën që i jep. Opa! kontrollon edhe kamioni. Ha, dy myshe kjo, hajde, hajde. Je bo me lek, je bo, rish aty. O, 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 që për më, kështë e për më drugën. Opa. Vetëm pak që pres shka qëtu. Hajde shka qëtu vlla ka dale. Vetëm pak vlla. Ka ju. Mirë shu ta pres. Ah, okej. Op, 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 op. A ja po më më drugën, ja. S'pas ka sena vlla. Fukara ka, ka es lejet, gjuna është. Nga vlla. A s'ja po, o vlla, s'ja po më drugën, a? Në makinë po ja mora edhe kesën e drogës edhe aty, ama këtu s'pas ka, këtu vetë makinë pas ka. Nalu qëtu, nalu qëtu, nalu qëtu, nalu shpejt, qëtu këtu më nalësh. Mos më bëni diçka keq. Jam Nga. të tu. A ke fëmi? I kam tre. Ë, Besoj grua ke, besoj nuk, nuk e nda. E nga, do me i pa fëmijët e la gjallë, edhe ti t'jesi gjallë. Po, E. Kur e të pjesën e policë, a një qëto, a të kanë bo diçka këto? Thy jo, re, si një fal, kush janë këto, kush janë këto kriminela, vëlla? Okej, u ba. U ba. ta dish vetë pak, nalë qëtu. Në ta bëj qëtu, në ta bën një shenjë, ta bëj qëtu një shenjë të vogël, që kur nëse folish diçka, nëse të kujton, nëse si më thon, nëse të shkon nëpër mendje, të folish diçka për këto dy vetat, atëherë ta kujtosh direkt Po. shenjën. Okej. Prit. Prit. Vlla bëjnë ti një X. Super. Ez vlla. Vlla es në vetaj thikën, vlla. I ka thikën. E, e, e gjujta thikën, vlla. E shu, vlla, e shu. E shu, super. Okej, vlla. Tash ky nisët, ky edhe... Nga vlla. E se keni, udhë shtu, udhë shtu, udhë shtu. Hajde se nuk u vrave shumë. Super. Po. Po vlla. Rrinë shtu, rrinë për çdo rast. Okej. Okej, këta që të unis. Pa, Londër, vlla, Londër. Anej vlla ka jetë. Jo këto, vlla. Vëlla, a po vëmë në shimi Londër. Shimi Londër. Hajde çka dhe shimi Londër. Nga vlla. Ku je? Po vëlla. Ku je? Që vëlla, të që të, ku më lova, ku ktheva? Ku vë vëlla? Të të vëlla, ku ktheva më herët? Aha. Ku ktheva? Riqa të, riqa të, Nga vëlla. Po takohemi shpejt shpejt shoh ku je, vetë shoh ku je. Ku je vëlla? Po. A që, e shu, e shu, më shpejt se Qa kesh pas këtë nga vëlla. Unë e gjeta një vend vogël që nuk më shif askush. Do ja fus një si gjune. Shifna nesër besoj kur e bëhet ditë. Kujdes, për çdo se nëse ka naj, si me, si me thonë, në e thyrje diçka se u ka prish anija diçka dhe do duhet me udh nuj trego vëlla, okej. Mos e më harro. Okej vëlla. Okej vëlla, unë jam kështu vëlla, mos harro çu ku të çtu kontinierat. Okej. Okej vëlla, shihemi në Londër. Hajde. O, pa qa fus, vetëm pa qa fus. O, bre. O, ku jam e kështu midis detit jam, bre. O, sot. S'di as kam të shkua, vlla. O, Dilon, o, Dilon! O, sot o mu përgjigj. 100% ai ka vdek. U, u pëndos anija, bre. Pse bre dhe ne me anija po shkojmë kur e kena më lehtë me autobus bre shkojmë bre. Pi çojmë su poshtë mos dhe gjejnë i kanë. Jo bre. Pi çojmë në xhep çka kam. Vetë go plusi. Telefoni i prisht. Mos, bre. Pi shkojmë deri në fund. Jo, o Dilon. Dilon. Jo, s'të përgjigj. O, bra, ai nuk din as not nuk din, ba, as not nuk din. A, ujtin. A, a thu më ra në flatrë gjallë të hajtë dhe natë. Jo, nuk di ku mund t'jetë. I shkoj edhe te njëjti vend shkoj edhe njëherë. Mos besoj se mund t'jetë qanej prit. Ha bre Dilon bre, tash bo Dilon bre. Kur të bo diçka më zgjo, mo Dilon. A ka vdek, a 100% ka vdek, po trupin s'mund t'ja gjej. I shkojnë qëtu poshtë. Oh. A ky ujti vlla. Myti ky ujti valla. S'di as ku jam, qa vendi jam, a jena në Londër, a jena në dikun. S'di. bre. Pale sa herë të më lyp Diloni, unë se nuk e nuk e nej fare se nej. O, shyqyr dula për ju i pështuva. A thu ka vllavi jam flatrë i dhe natë mëre. Alo, o vlla! Ja, so këtë Pesha veç një tren. A mëre vlla, ku është ai vlla jem? A mëre po, po të njerëz të nami shumë konë. Ky vlla jem bre, ku është ky vlla jem bre, ku është bre? Kot. S'mund ta gjejmë, s'mund ta gjejmë, ka vdek 100%. Mirë, hajt, nëse ka vdek, okej, s'ka problem ky sen, futja, varja. Pa, mund ta di se ku jam, qa vendi jam, ku, ku jam tash për momentin, vetë oqean di be. E u pa vllajn tem, u pa kena pat një një kot shoqni se kena pat, e kom pat si shok, e kom pat si vllai, e kom pat familje krejt. Ha. S'kena çfarë duhet. Okej, hajt sa i krejt okej. Ta pi edhe një kopluse. Okej, super. Okej, krejt okej, po tash si kena mi thonë familjarëve Dilonit. Si kam i thonë. Ah, ta shoh këtu poshtë mos do e gjej. Ja, s'ka pa. Pa një të mlip edhe Diloni të mlip, ose edhe ka dek, ose është gjallë, ose 2 milion mendime të vinë tash. Prej që është nalt. Ku jam e kështu? Qa vend jo? Ja, bre, Dilon, bre, Dilon. Telefoni mu ka prish prej ujtit. Ja. S'kem që me bo. Pres dalë që të mi prej ujtit, dalë pushej pak. Edhe mbrapa dalë qa ku jam, ku s'jam, qa vendi jam. Inshallah kena mri në Londër. Po kënë ma letë e kam për me lyp. Se të Londrës në njofin mirë në njofin neve. Ha, bre jetë. Qa mund të qa mund kish bërë tash Ziloni ose ku është ose qa vendi ose a ka dek ose ose apo më lip edhe mu. Pa. Ah, e bre Drilon, bre. O, Dilon! Dilon! Ja, s'po përgjigjet. Ta është mos është dikon këne afër, pa. Shnosh. S'ke që me bo. Duhet më kthy prapë në Shqipni, duhet më kthy pa tjetër. Më tregu familjarëve Dilonit. Po t'jap një shpejt e shpejt. Vallë, ku mund t'jetë be ky be? Ku mund t'jetë bre? A është gjallë ajo bre? Besoj më, a, i kish pa dikush ose një policë. Ose një policë për shembull. Se di. S'ka më farë mendimi. O po një motor këtu. 100% ato më lip edhe ai më lip mu. Pas. Opa. Motori i mirë koka, pas ka dhe map. Ta ndjek shkët mapën qështu. A, kjo koka vend i krimit koka. Vetë krim pas ka. Vetë isha asjene në i farë Meksiko, në i farë... Ku e di zoti. Prit shkoj në banka qendrore këtu koka. Qëtu ka një makinë koka. Prit ti qëtu mrenda ti. Inshallah s'ma vjedhin që këtë motorin elektrik. S'ka, s'ka ka askush. Ka kam pauzë. Opa një kafe s'u ka ka. Shkoj te kjo, te kjo kafe. Ashtu s'pas ka. Far makine ka ka. Dhe një ka që se makine kena pat po. Nëse, hello bro, hello. Hello. Bro, one minute, where you from? I'm from Albania. Bro, a shqiptar je? Po, ti? Edhe unë shqiptar nga brother. Se mos të të marrë shumë kohë. Kam një 2-3 pyetje i kam. Po. A e din se qa vend jam tash për momentin, di se ku jetoj tash, ku jam? Tash për momentin je në Gjermani. Ama në qa vendi ku në Stuttgart ku? Në Stuttgart. Uhu. Go bro. Pse çka ka ndodhur? Go bro da. S'di si me të thonë po unë kom desh të prej Shqipni t'iki me shokun me vllaun tim të jetës. Po. Kena desh ikim prej anej se kena pa ca punë sorike në Shqipni. Erdhëm kënej desha të shkoj për në Londër. Po me ata nin që e patëm ne bruda, isha nija u fondos. Po. E tash bëjmë të lyp vllain tim, ama s'di ku është. E thash mos e njeh ti një farë Diloni. Shife në qëtu në foto, shife prit. Mm. Shife prit. Haj ti, a e njeh. Jo, jo, s'e jo. S'e ke pa fare, fare. a? Fare, fare. Na për lajme diçka kështu. Hiç. Hmm. A di bro se me çfarë në në vend ku mund ku rrin në kush ose këto gengat ku rrin ku jetojnë. Po me ta razu, ma shumë të rrinë atje farë të një klub që që kënina drejt. Drejt, a? Kënina. Okej. A din bro mos kënon e shqiptar tash diçka pak të rrim gëm një muzikë diçka se s'rrihet. Valla i sigurt që jam. Mund me pas. Okej, Në po shkoj. diskotek. Okej, bro. Respekt, a faleminderit shumë. a. Nga bro, pa thonë S'ka diçka. përse. Nëse më lip me polic diçka. Mos jep emër, okej. Po? Mos jep emër. Jo, mos tani, mos tani. Ditë e mirë. Hajde. Oh, O, Stuttgart ka oh. O që, o që një bank, të këshyri e ku qëto. Që të që koncerti qëtu që ke qa party, pare qa është. Një njeri. Hello, bro. Hello, Hello, hello. how are you? I'm good. You? You. Uh, I speak Albania. Yes, yes, you? A shqiptoria? Po. Po, farë muzike Ej. ka ka. A ban me ditë lo ku jam? Jeta që jetojna, rruga që e zgjodha Hood lifestyle, zemrën se impresionoka Nuk i pëlqe droga, po s'na e si shkolla Rrugi mledhim rrogat, Hellboss taking over Shqipet lavas, ti shqipe mere avash Ma shqipe zri me kallash, shqipe grije shtalash Shqipet myllun kafaz, burgje Alcatraz Shqipes locked up, mungon women contact Muret e nalt, atmosfera si kur jasht Tu pi hashash, qelia si Amsterdam kaf Lifestyle si Arab, nuk dojna me u bo bad Po kur provokojnë rruga Bagdad Ma shqipes bang that Shqipet janë tu një thire lesën Ajo dashni with a G, stil e jetesës Dominate next to me Me mamajt hekrin, adrenaline levels Do mi shtu rahjet e zemrës Femrës, pa prit qelizat e gjakit Rruga ju kanë gjitë si dogit hashashi Hekrin e kom automatik Shqipe, watch it se rrugëve zhdukesh si magic Rrugëve with my dogs, addicted to action Cause nana ma shqipes nuk tuten për askon Senet i bojna me passion Pra ne rruga na njef si kur problem no, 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 no. Të mendu që ai po- ai që shqiptari mund të më shpionojë të nej polic. Jam të tute ekstrem valla. Që një herë. Allah! O, këti, o, kush shobe? Tiki më mirë, tiki. Që një po që më vallë? Hello bro. Hello bro. Tiki. Që më O, ai këtu në Shut- në Stuttgart pas ka dhe shqiptar vllai këtu e. Pse s'm tregoi ai idioti se ka edhe shqiptar ka. Që më vallë të më ka? Ti qëtu poshtë. Për, për çdo rast e kam thikën direkt e plagosi. Ta më qëtu thikën. Nëse e bjen direkt, jam ul thikën dhe hiki. O, ordulla, o. Kështë të fikon. Ka nibe, ka... Opa. Nalu, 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 stop, stop. Bro, stop, bro, stop. Stop, please stop. Hello, bro, where are you from? I speak, I'm from Albania. You speak uh, Albanian? Yes. Nga bro, da, qa do bro, ke ardhë keni prej lajmeve keni se kush jam? Po, jo, po, jena, mu, mu, me jena kom me vllahën tem, u prishani, ordu. Vllai, prej se u prish edhe një ani, u prish në prej në Shqipëni që u nis për në Londër. Po, në që vllahën tem janë të lyp, është në një me mos të kuqe. Bro, edhe unë jam të lip, një, jam të lip, aman, ka u krejt vendia se jam ra shumë keq, jam ra prej të një gur. E jam, ja kom u krejt vendin. E që kom, që kom vllahën të emrin? Se di vaj, bro, tash më e krejt vendin, po nga. Mos jena agent special në i polic i Gjermanisë, unë të më... Ja, ja, ja. Ja, ja, çfarë ti? Mos ta ngoj thikën deri në zemër bro, lën vend trop. Jo mre. Çfarë ti kontrollo? Kontrollo. Prit. Pak. Kontrollo. O pa një thikë paska. Më vjen një thikë tham. Për siguri. Po kush është ky? Një të zonë s'është kush. Nga vlla. Po. Hajt fal edhe një herë fal bro. Po jam kështu ma pastër, bro, ma, ma pastër, ma pastër. Përshëndetje. Bro, të më kujtu bre një... Aj, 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 s'besoj, s'besoj. Bro, mos je naj polic, më mirë trego, bro, nëse je polic t'jap sa lek t'jap. Jo, vallai. Po e vlla jot si e pat emrin, e vlla jot, a e din emrin si e ka pat? Po. Si? Flatro. S'e di, vlla, s'e di. Rënë të dëshu mos je naj polic, bro. Ja, va, ja, valla, i sëm. A keni, a keni pat naj gang ose a diçka, bro? Ja, ja, s'kam, he. Me një familje me ose me vllajin tonë, a keni pat naj farë kodi se çdo vllai, çdo gang ose çdo njerë ka pat një kod e ka. Ja, po me vllajin tam po, me vllajin tam po. Si? E kena pas. Se vllas. Si? Emrin e ka pas. Se vllas, se vllas. Rellos. Gengu, a? Vllas, qysh Po. thot? Po, po, të kuptoj, vllai, të kuptoj shumë mirë, të kuptoj. Nga vëlla. Ë, me vllavën Po. tonë. Mos keni pat naj farë, Po. për shembull, naj, si me thonë, naj kod. Kod familjes, për shembull, kupton? Po, po. Si? Jo emrin e gengut, naj kod. Jo, po, po, jo, jo tradhtar. Edhe një herë? Po, jo tradhtar. O bir, a ti jo bir. Jo, vallai, va. O bir, e bir se si kena ra prej asaj anis, direkt në të një gur kom ra krejt vendim, ka hup zgjidhje dhe kush jam as tek jam. Ku me, ku me të mërë vlla, ku me të. Valla vlla, din të hikone si rania mo, rash kur kisha hup krejt vendia si unë do ditë se ku jam ku s'jam. Do që e O, pita mu një më kam shtu, He. o, mu më kam shtu një, një njeri me anije se i kështu dek. Po nga unë e pyeta njërin e pyeta çu ditë bankë e pyeta tash ku ku jetoj ku janë ku janë tash për momentin tash mos jena në Londër. Po, po, mu më tha, mu më tha, e po zhullavin tënë, tha, shkojnë te klubi, thash, valla jam kur nuk shkuna për klub. Jo be kesh kesh një klub që e lishoni muzikë ishte një shqiptar ishte, një DJ shqiptar i shumë Albanians. Tash mos ish danisht i rasisht, danisht, e kupton? Ja mo, mo një shqiptar thirr ka vlla, vlla, nalo, nalo, o flatro, o flatro, këto zë mos është nai polic. O mo është identik se ti, është identik. Po, unë jam konë vlla, unë se u qenë... Ti ja, o vlla. Hajde marrë për qafi, mërë Aja vlla. se valla e ta zërë ke dek, o vlla. Mërë vlla, ti e di që jam një fund të dhe. Ej, vlla. Nga vlla. Po, A, naj taksi këtu. e ta kësha e të unë e kam një ka, një, një motor, vlla. Po unë kam, edhe unë kam po naj taksi më duhet që ose jo, bes, jo, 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 sa do taksi. Që atë motorin elektrika e kena la? Jo. Ka zhduk, zhit. Ka zhduk. Le, e s'po ecim deri në kënd, çtu presim. Hajde, nisi kom deri. Shit presim mos vjen ai kush mos vjen. E, hajde. Shkojnë nga Prit. policisë. Hajde, Nga- nga... shkojnë në qëni. Jo, e se shtrin, ka kjo ura e policisë po prit. Okej, hajde. E mërë vëlla, ke, shë që që u pështua, posh, E, ke është shtu kjo. nuk direkt për Shqipëni, vëlla. Valla brut, nga vlla. Po, Unë e, se ke që kom pat. po, E, se din ti se ku me snap kom ba. Kesh u dek për pak. Po nga tash, Kështu ve, të qëtu pak kokën e kam të qame e kam, kupton. Osh. Ke vëlla, vëlla. Uh, hello bro. Hello. Uh, bro. Ja. Uh, bro. Let's back be right. Bro. Uh, bro, hello bro, where are you from? Uh, stop, stop bro, stop, stop, stop. stop. Uh, go, go, go. O bir, a din anglisht o bir ti be? Po, vëlla, di. A i thuj bir net, a mund t'i bin makinë o bir? A, go, car makinë? Yes, yes. Bro, uh, bro, bro, uh, stop. Where are you from? I'm from Albania. A shqiptari e bro, da, ke, mos që që shqiptari bro që takova parzit. Po çaju. Ec bro, më qom deri diku më qom ec. Ec më qom bro deri te autobusat bro, e di ku janë autobusat e Gjermanisë. Te autobusat. Që që bro, na qom, po që ty në qom. Go. Ne jena të rrezikshëm dhe. Jo po është tika. E, po, golle. Po i tregon vetëm një policit. Vetëm. O edhe shok me pat edhe mik edhe armiq me pat. Po i tregove policit, ti brother do jesh i vdekur. Unë të njoh shumë mirë tash. Ta njoh edhe makinën. Po po. Çom te kajom çom. Te buzat ku rrin. Blej një dy biletat blej. Ma jep mi jep dy telefona mi jep, ma shpejt. Po. Di blesh dy. Po, Okej, bravo. Prit ta, ta marr prit. Okej, mirë punoj ka. Edhe kena për mas. Okej, go vllai. Mirë po ka. Do di blesh një dy bileta. Një për, uh, më fal, dy për Londër. Me emrin Flatro, edhe Dilon. Bove i tregova në kujt bro, tash. Din thikën. Se unë të njoh shumë mirë tash. Ta maj mend fytyrën. Edhe të ma japish një, edhe të ma japish një uh, fash. Po. Birë, më herë fashën birë se s'moj ta marr. Ma shpejt Allah, ça je tu bo kështu? E se Allah ma shpejt se ta ngula thikën. A do me dek a ça? Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ec ma shpejt. Ec la se s'kam kohë, kohën e kam të limitume. Bir, ja ngul, ja ngul thikën valla e bir. Ja ngul shi thikën. Hajde se mos të nxej. Ma shpejt din mirë dy bileta vllai se u kujtova si i buti jam, ha. Ec ma shpejt dy bileta që mos u bë nervoz. Vlla dil. Vlla, vlla, vlla. Ej, vlla, a di çka bojna? A apo le të na biletat edhe pe zhdukni. Se se o pe di. E, kush kush e kush kush. Kush ka? Bileta. Bere biletat. Vlla, a vlla. A jam a jam marrë biletat? Prit, jepe, bra. Prit vlla. A jam bërë, vlla, kështu bëj që kështu për mas, kështu. Hajde. Vlla, kështu për mas. Hajde. Okej, vlla. A s'ka në ti. Aja dha çto ajo të shkruaj si vend i vogël, ka si liqen si Pa. Edhe pi u pi. Nga vlla. Po, vlla. Prit ish prit, prit ish vlla. Unë shkoj ta bëj një telefonat shpejt se po më thirr naj kush po më thirr. Okej. Okej, vlla, hajde, hajde më se janë të më thirr edhe të shtëpisë, do na me Okej. shku në shtëpi. Ë, po. Po vlla. Okej. Okej, pa pa problem vlla, e se i kom marrë një dy bileta me me ta shoh. Mos! Kleve bruda le se çka ka ndodhur. Po valla, nga vlla, ka ndodhur që ma ka bo biletat, jo për sot nisëm direkt. Jo, si i kam për sot. I kam për uh, 23 april mi ka bo idioti. Pa, sa i... Pa. Ka të le, bro, e që t'i tregoj edhe vllau tim t'i tregoj. Hajde, hajde, bro. O vlla, Po vlla, go, qatë mirë që e ke vra, a e ke vra qatë, a e që i bon që ti? ja vlla se mbrojta, se mullen. Okej. Se çka ka bo? Ne i ka, e, shifi biletën tonë, shife. Qysh be vlla, me 23 april. April, po. Ta, Do- vlla, çaj s'ka me lan. Shifa, mos, inshallah s'ka ik, inshallah s'ka ik. Ja, pas ka ik, o vlla, le. Le, vlla. A, se zona çan. E vlla, Kam ja pridu. e vlla, Me gishta me konë, vlla. e vlla, shojnë shtu, pas ka njerëz, pas ka. Shtu, ta shojnë duka se shtu ka ka si farë ferme shtu. Vlla, e se s'ki shtu si garë që ka ka, e shtu. E ma shpejt, vlla, ma shpejt. Prit, apo, një- Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Ri kështu, ri, ri kështu si ri unë, ri kështu si ri unë. Ri vet pak sa ti mi... Mund të marrësh, vlla, mund të marrësh pak. Ajt, ajt, moj, Okej. moj, ajt. Pak. Mirë. Es, es ma shpejt, ma shpejt, vlla, ma shpejt. Allah, Ma shpejt. Ë, s'ka as ti njerë, kjo është e pastër, s- as nuk banoj kanë as sen. Es po jemi kështu. Okej, okej, vlla. Vlla, zini ti anej, shqip kontrolla që aty vlla dhe... Kontrolla vendin aty, okej. Okej, mirë, pastërt. Ato anej mos i kontrolla ato anej. Veç to. Okej, pastër këto vlla. Okej, ez vlla çto. Ku i vlla? Qëtu, Okej. okej, nga vlla. Tash ne do të me prit deri me 23 prill. Patjetër do të me prit se s'kena çfarë të bëjmë. Unë veç sot foli me një shok të foli, ti edhe vi ma vonë, okej? Okej, Hajde vlla. Shifna ma vonë, shifna. shimi. E, Po vlla, po. Po, okej. Okej, hajde. Pa, jetë e bukur, po, edhe, mund të me thonë edhe me sakrifica, me sende. Shohim që do bëjmë 23 prill.